fiu. Bye bye. Goodbye, bro. Oh my god. Holy shit. Double kill. Oi, Bigazo. Oi. Mamma crono. Woo! I believe I can fly. What drach? Ai mai fast. Vita ieta. Ata ultra zeve din copii, agerist. Boss, bro. Po shok, që është vet, o vla. Gjash e gjash, o zana. New hacker, bro. Kiki për me, hyp. Uj, të pas ka qeni, vjua zana. Nice, bro, nice. Very good. Ullu, tati, ullu se... Sorry, I love you, Vincenzo. Vincenzo, you are very good player, bro. Really, Obi? You are very, very good player. Very. You are very, very good player. Steve, I one shot per two. One shot per two. Go on. Go on, go on. Go, Vincenzo. Go, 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 go. Did. More. I love you too, bro. Me very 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 love you too. Hai, përkoni të shi, gold me love you. Very very love you. Gold për nga qatë dhe, se drejt. Të mbotoni, të të drashtëm. Oh, jesam. First blood. What team was back to the team raptor? What the fuck? O vinqës, po mi shkut damage-et me rëpë, e vetëm kofi. Triple kill. Ardhme të petua. What the fuck from behind. O Steve! Qaj si të boni e motën shparës që ty më ranket, nuk e gëzo moshe të bëjtë. As ku të futet. Shive, ta shime si në shumë mrapë. A e pe e mërë qarë negativi. Fis derë, ndi e shkurt negativi. Jela mund vrasë e shumë. Nu ka puna, mir me t'bra mërgjit. Gjith, si mund t'u rrët. Nati gjall, o t'i, o hajde. Bavuni nof ka bruta t'i. Vincenzo. O p'ti se vrë. Ja na t'meni lof, se për thot. Arbor me ka t'je po t'i ma, po t'an vejgje, da bu? T'am glo me bot. No problem, bro. Ja bu mbra. Drop the money. Drop the money. Drop the money. Drop
Ja, për shumë luat o zemra, shumë luat letarët. Unë du vetër e se i hajnë dom. Unë jam me skilta. Unë jam me skilta rong. O, sa gjak atë unë bon rëp. Jo sa gjak kom me të kumë. A mërë se na mërzitë të burë, kush është taj nuk si lume skaller mërë pjak rëp? O snipso, i që skaller i në zemra burë, se si e në letartë kategorisë sa më të orë burë, me lytë me skaller a mërë mërë. Don't play skaller guys, please, don't play skaller, play normal, it's... Not skaller. Just take a look. Go villain. Ta skaller. Oj kines. Ka bajt të gjallet. Zuj me alok o bur, only alok. Kada me alok një. Qezo, a i kam bro. Imaginoj timin këto momente, pra nëse. A ta vjetë të përna. Ka qatë. Gjurbo! Kuj me dhe zani shtijeti se na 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 na. Sa vet, sa vet pas kan qenë allo, arëm. O të sa asho brendë, më të hapë të morin gjatë. What is your name bro, what is your name? Na, t'mejnë me bu, na t'mejnë, oton. O zemë, bro, t'ju boj mjot gjithë dhe rëp. Vikë se s'luhu të dakë shumë, arëm. Qana bohone. Ta të të slagin, lagin e lagin. O, vegluall, o, qim. O, të po, a ka gjen internet e përën? Po, të zbut gluall, ere. Po, ti nuk ka për të ere. Kur sa? Paj si një gjendë. Zvinj. Bokor, bokor. E, a sa shok. Tek tri? I që më rade mu? Tu bëft vërri pikë shumë një të plaf. What? Në gjenzo, a i vjen viri love bro. Nintendo love you too bro. Please shut up. Love you, love you, love you. Aj, love you too bro. Love you bro, love you. Na hard. A i vjen viri love you bro. Wow, a i vjen viri love you. Like that, mostly, mostly. I really don't need gender. But you must take two, like you. You are don't understand me. You understand, I'm a please, don't speak so much. First try.
very good player. Oh my god. See you. Bye bye. Goodbye. Oh my god. Holy shit. Ej, shana marrë shpe që gëlloja. Ta, man, pra mua të mbojt dhe akshu më vinë që nuk e di pësërë. Si? O të më gjetë shumë këshu si gëlloja, disa voni bo gjana. Dhe dhe mua gëmërë, po më duke të ka rumjo për të gjash shumë. I na flukë si pizë, gjash flukë. Gjenzo, please, ma njënë që i levë. Love you, Gjenta. Gjenzo, please, my name. How your name, bro? I lost your mind. My name is Reza. Oh my god, my name is Chim Dajani. Reza, happens. I'm going to shoot you, Amir. I'll talk more and more. First blood. Oh, god. Vincenzo, like me. Një sekundë. Triple kill. A? I bëj 30 minutë. I bëna gjithë, i bëna mjutër. Po quna ju tjerë që do hynë e kërumi, a man, mos flisni ka shumë rëp. Par zotin. Ju du for gjithë, veda mos flisni ka shumë, po merë vërsh shagore. Ma ka bo kaptena në dhët kile shuë. Ja u bona Milton, veç ju dyve ju dhe. A dhe ju dy, mos bërtis ti fërë. Unë ja u ka bo ka ju dhe po. Hehehe. Këtë të pun, love you, thank you. Shifa mos i mosh më tharë e njeva që shuë. Bro, please stay in other side of us. First blood. A mor snip, jo e dhe bërë. A mor ti, pasë të një. Focus. Double kill. Triple kill. Ramontada. Ramontada crashim snow është po. Çao, këtu this is the Okfema. Po si vin ato vlaka gjatë në vend aty janë dy lipër Champions League për botrorin. Sa vetë i nënë? 6 janë nënë, po 3 vetë lujmë thonë. Asnjani nuk po ti lipër këtu në Argentinë, janë 2 javë. Jena 5 vetë në Ozan, ose njëni ka dalë. Njëni që ka këtu për të gjithë. Ja, për të të në nëmë, shumë bërë të gjithë. Këtë sot, lu është ajë.
Double kill. Huh? It's a con, it's a con. Double kill. Double kill. Bon, I met. Yep, you finished with the last second meter. Triple kill. Shot boy, do the same as the first week. Don't can. It is a cartoon. Do vinte. Azama. A do vinte dali tim kafe. U me dal më flak se sa më dal tash dilet më pak do të më lut. Pa ja ti më të mbaj mos dilet atë më mone. Mo do marr mo do mik zari sa o të ngjet loja bora. Ku rafa pësoj ora. Hajde një në shpetër. Ua, me rëp shpije se nga vra, mërë të qyllë të marë. Një kom kërcy aty unë si dele. Go bret, jo vla, ka një to. Haju si ka vra, me. Ua. Jetra e jo e në katë. Come on, you. Come on, bro. Double kill. It's okay, it's okay. GG, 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 Brudas. Bravo. E, Prit, sa di bëj qik restart e mullatorit, shpeter, shpeter, pësa, du nge. A në unë drej pak të karakter. Wait, guys, I restart the...